Lideri I opozitës Lulzim Basha u ka bërë apel qytetarëve të Cërrikut të votojnë Partinë Demokratike në 25 prill. Basha ka listuar ato që ai cilson premtime të pambajtura të qeverisë Rama, duke u bërë thirrje banorëve të ndryshojnë këtë realitet me votë. Edi Rama dy herë ka ardhur në dyert tuaja, ka trokitur, është futur përdhunshëm brenda dhe ka shkatëruar familjet, shtëpitë, ekonominë. Tani po troket për herë tretë. Dhe hapni derën. Më pas Basha ka takuar fermerët e kësaj zone, të cilëve u ka premtuar zgjidhjen e problemit pronësisë. Në programin tonë për pronarët dhe për pronën, prioritet është që të jepet fund problemit mungesës së tapive në zonat rurale, siç është edhe problemi I kompensimit pronarëve dhe pronë anëtërsi. Nga anë tjetër, Basha I ka siguruar fermerët se pas 25 prilli, qeveria do t'i mbështesë financiarisht. 50 milion euro për infrastrukturën bujqësore. Vit për vit. Subvencionet do të shkojnë drejt për drejt tek fermeri. Drejt për drejt do të thotë. Në radhë parë pa burokraci dhe pa kërkuar niptin që I kërkohet biznesit si përmarrjes normale, po duke konsideruar numrin unik të identifikimit shtetasit që ka çdo fermer në kartën e vet identitetit si niptin e fermerit. Në programin e Partisë Demokratike për sektorin e bujqësisë parashikohet subvencionimi I fermerëve me një fond për 100 milion euro çdo vit. Faleminderit shumë.